Po ju them nga hulumtimet e mia 4 vjeçare, kam fakte dhe kam dëshmi që vetëm një pjestar i bie serbe, vetëm një pjestar i bie serbe, që për fatin e zi është shqiptar nga Drenica, ka trajnuar rreth 70 dëshmitar falc, dëshmitar të rrejshëm, të cilët i ka trajnuar se çfar do të dëshmojnë në prokurorin e gjykatës speciale, madje ka fakt dhe dëshmi se bia serbe përmes këti personi ka pagu qindra mira euro si shpërblim për këta dëshmitar të rrejshëm. Dhe ja ku jemi sot në këtë proces që de facto, edhe njëherë po them, është shokuse krijohet një gjykatë puro raciste, puro një etnike, e cila po gjykon vetëm krimet e supozuara të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe jo krimet të gjithë atyre që kanë bërë në Kosovë. Kemi me statistika zyrtare 19.000 çad vrarë në Kosovë nga forca serbe, kemi 1.632 persona akoma të zhdukur që nuk ja vdim varrin familjarëve tonë dhe askush nuk është vendosur në tribunal ose në ndonjë gjykatë dhe tani po gjykohen, domethënë pjesëtarët e UÇK-s.